Rama nuk përfshiu Veliaj në foto me Ali Ahmetin, reagon kryebashkiaku i Tiranës. Ceremonia zyrtare e dhënies së titullit qytetar nderi i Tiranës për Ali Ahmetin u pasua me fotografitë e rastit dhe një ndërto ishte ajo e kryeministrit Rama në Këshillin Bashkiak me politikanin e njohur. Politikan të opozitës dhe rjetet sociale publikuan një fotografi ku shfaqej kreu i qeverisë me Ali Ahmetin, por aty nuk ishte kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj. Komentet për këto foto ishin të shumta, ku disa përfaqësues të opozitës aludonin për një ftoje të Ramës me Veliajin, dhe për këtë arsye, sipas tij, ai nuk e kishte përfshirë në foto. Lidhur me këto komente ka reaguar kryebashkiaku Veliaj. Ajo është thellësisht qesharake sepse transmetimi i ceremonisë së nderimit Ali Ahmetit ishte live. Para se të largohej, familja e zotit Ahmeti donte një foto me kryeministrin. Duket live kur në atë moment po bëja dhe koreografin e fotografisë. E bija e zotit Ahmeti më thot në bashko për një foto të fundit. Nga 10 fotografi që ishin, aty janë shkrepur disa qindra foto. Asun, as Edi Rama jo, nuk kemi komplekse të tilla, nuk bëjmë as kështu lojrash. Ju kam thënë gjithmonë, unë i kam shërbyer PS-s, kam punuar me Edi Rama dhe kur s'kam pasur as një spalet, as një titull, nga 2009-2013, edhe pse humba për një grusht votash në Berat, sepse një njerëzit që e kanë vokacionin i shërbejnë atij misioni pa qenë të interesuar nëse kanë ofiqe dhe karrige. Opozitës i kam thënë, do t'i bëjnë gjujnë me kallo dhe do luten deri në pafundësitë jetës që unë dhe Edi Rama të kemi konflikt dhe për te i këti konflikti të rikthehet Saliu me Iliri. Kjo s'ka për të ndodhur kur, tha ai,